Ka një muaj që e frekuentojmë këtë vend. Pensionista jena, kalojmë kohën për bukurinë. Si është situata në zonën Shirokë, domethënë, për sa vetë ndoshta papastërtisë? Për tash shiko ujë, bëgë nuk duket gjë. Kret pastër është në rregull. Pse zgjani për këtë Shirokën? Pse zgjani Shirokën? Po, se e kena më afër. E kena më afër kur shkon në det atje, me kilometër. E kena afër, i dënë bicikleta, vim. Rrim tërë për aditën edhe i. A duhet nështëta një këtë një frekuentim më tërë nga qytetarët, pas duke se vitet e fundit është lanë harres, kjo zonë? Po në harres. Kjo zonë e dekun është që konë me bëkë. Shiroka më për bukurim, me stola, me kariga, me pijeme tona, ku se këto. Këto është vetëm për ata pensionista që nuk kanë qef me livis. A është nështë edhe më e pakosë, ndy që përsh nga Velipoja dhe zonë tjera, më e pakosë për qytetarët? Po, si... Më e pakosë të po thamë... Pa, është diskutuat, po është diskutuat e punë, mërë, është diskutuat e punë. Po, në me 200.000 lekë rokë, ku me shkuna? S'kena ku ashojmë. Po shirojmë kënë e zgjedhim se janë kushtet tona ekonomike e në ratë parë, që nuk kena mundësi me njekë plajin dhe Lipojën me në kënëna. E to është më afer, vjena më ledhëna e të fshokë grupit të njështë që njifën dhe njënën e tjetën. Kështë? Kushtet, si janë kushtet? Kushtet, për shë vetë është i të nuk dorë, nuk vend kësh pozvunet dorë, qëfar kushtet shkërkonë? Duhet me vëtë dorë, dikush bashkia për shemë, dhe kush e ka së së di, kush i ka këto punë, kush i mëllon të punë, po dorë duhet me vëtë dikush. Dashje pa dashje, që me të hek njërësit, pëse pas të tje lënë me dëshiru shumë. A duhet nëse një frekuentim më i lartë për zonën Shirokë, pësi përshujem kërësisht moshën e... Pa tjetër, si do mos, pa prap lidhët me kushtet atëpunë. Asë kërgja për shemë, une pët isha në vendin e tyne, ma kërë kaqë sa duk isha ndorë, se i bjen 5 skoda ranë prej Velipoje dito, që njëzit më shtajnë ngorë, mu bën gunga në shpinë, po me... Jo po, shtojt ujë e mërë, po bjerë ma 5 skoda tjera, ma në nësë që po bëhet. Dikush duhet më bëhet? E? 5 skoda ranë, jaftojnë të, për i këtë për i të më kare. Kaqë, kërejt diska e thjeshtë, e? Me nëjë që mërësi dhe këtër hatë. Atëherë shtojt edhe frekuentimi, po kuptojt, ma në edhe pikat e shërbimit, të gjanët. Se vinë, vargë e vinë, ma në ato gjanët e mira më rapa.